shtimit të rasteve të reja me COVID-19, a i tha se do të veprohet me forcën e ligjit për ata që nuk i respektojnë masat. Ministri sqaroi se çdo shkelje rregullave nga kush do qoftë do të konsiderohet rrezikim i shëndetit dhe jetës së të tjerëve. Ministri Zema në këto çaste në kryeqytet bashkë me inspektorët dhe po ashtu dhe policinë e Kosovës është duke bërë një inspektim nëpër lokalet e Kosovës për t'i vetësuar qytetarët dhe po ashtu dhe pronarët e lokaleve për respektimin e rekomandimeve të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik për mbajtje të distancës, mbartjen e maskës dhe po ashtu edhe çështjen e higjienës personale dhe po ashtu.